Ndarja nga jeta e ish basketbollistit dhe gazetarit Enea Andrea reagon FSHB-ja, njeri me vlera, ngushëllim e familjes. Komuniteti shqiptar i basketbollit u prek nga një lajm i trisht sot pasi u njoftua se ish basketbollisti dhe gazetari sportiv Enea Andrea ndroi jetë. Enea Andrea u nda nga jeta në moshën 55 vjeç si pasojë një arresti kardiaku gjatë kohës kur po stërvitej në palestër, ndërsa për humbjen e madhe të ish basketbollistit Enea Andrea ka reaguar dhe Federata Shqiptare e Basketbollit në një reagim zyrtar në rrjetin social Facebook. Federata ka shprehur ngushëllimet më të thella dhe të sinqerta familjarëve, miqve dhe të gjithë komunitetit të basketbollit gjithashtu. Ja dhe reagimi. Federata Shqiptare e Basketbollit shpreh dhimbjen e thellë për ndarjen nga jeta të Enea Andrea, ish basketbollisti i cili u nda nga jeta ditën e sotme si pasojë një arresti kardiak. Enea do të kujtohet për pasionin, për kushtimin dhe kontributin e tij në basketbollin shqiptar si dhe për vlerat njerëzore që la pas brenda dhe jashtë fushës së lojës. Në këtë moment të vështirë, Federata Shqiptare e Basketbollit i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes, miqve dhe gjithë komunitetit të basketbollit. U prefsh në paqe, Enea, kujtimi yt do të mbetet gjithmonë mes nesh.